Ndetja të dashur nxënës, sot në lëndën e historisë kemi temën qendrat dhe vendet historike. Në këtë temë mësimore, ju do njeheni dhe do tregoni disa nga qendrat historike të periudhës ilire dhe periudhës së arbërve. Do shpjegojni vlerat e trashëgimisë historike nga Ilirët dhe Arbrit si pjesë e përcaktimit të identitetit kombëtar dhe do prezantoni burime apo dëshmi të besueshme për qendrat historike të qytetit ose fshatit tuaj. Fjalët kyçe ose fjalët që do të gjeni më shpesh të përdorura në këtë temë mësimore janë qendrat historike, vende historike, periudhë ilire, periudhë arbërve. Mësimi është ndarë në dy çështje kryesore: vendet historike, dëshmi të së kaluarës, ku në këtë pjesë do njiheni me Shqipërinë si një vend i pasur me vende dhe qendra historike. Këto vende dhe qendra historike dëshmojnë lashtësinë tonë, lashtësinë e popullit tonë. Do të mësoni që ne shqiptarët pra jemi pasardhës të ilirëve dhe arbërve, dhe se prej tyre kemi trashëguar gjuhën, kulturën dhe zakonet. Çështja e dytë e mësimit është qytetet e vjetra janë qendrat më të rëndësishme historike. Në trevat shqiptare ka vende me rëndësi historike. Për sa i përket periudhës ilire, na dëshmojnë shumë qendra dhe rënoja, siç janë Dyrrau, Apollonia, Butrinti, Lisi e tjerë. Kemi edhe disa parëmje të këtyre vendeve, ku pamja e parë tregon Dyrraun, e dyta Apolloninë dhe e treta Butrintin. Për periudhën e arbërve njihen qyteza dhe qytete të tjera siç është Drishti, Danja e tjerë. Këto qytete i keni përsëri në foto, ku e para është Drishti dhe e dyta është Danja. Për sa i përket punës me tekstin, duhet të lexoni informacionin e dhënë në tekst dhe mundoni të përgjigjeni pyetjeve të dhëna. Si detyrë shtëpie, do përshkruani vendet dhe qendrat historike të zonës ku banoni.